Pas 8 vitesh nga reforma territoriale administrative që përqendroi qeverisjen vendore në 61 bashki dhe 12 qarqe, ajo do të rishikohet. Nëse në 2014 ajo u bojkotua nga demokratët e drejtuar nga Lulzim Basha, në 2022 i përjashtuar nga ky proces është Partia Demokratike me kryetar Sali Berishën. Të mërkurën në tryezën e Komisionit të Posaçëm të Reformës Territoriale përballë socialistëve, do të ulen vetëm deputetët mbështetës të Enkelit Alibeaj. Ende pa u zyrtarizuar propozimet, qasja kryesore e socialistëve nuk është korrigjimi ndarjes së territorit, por te përmirësimi i shërbimeve ndaj qytetarëve. Deputetët nuk do ta shohin apartanencën e tyre në Komisionin e Reformës Administrative Territoriale si një detyrë partiake, por do ta shohin si një detyrë ndaj qytetarëve. Zbatimi i vendimeve e urdhrave politik nuk duhet të jetë në pjesën e vlerësimit. Pra ne duhet të shkojmë aty me qëllimin e qartë, shohim si është zbatuar reforma administrative territoriale. A janë përmirësuar shërbimin ndaj qytetarëve? A është zvogëluar numri i punësuarve duke rritur mundësinë e shërbimeve dhe të fondeve në dobi të punëve publike? Vlerësimi im është që qarqet në modelin e tyre aktual kanë humbur disi peshën tyre. Duhet gjejmë një mënyrë se si të shkojmë drejt një organizimi më funksional rajonal. Propozimi i Orlando Ballës, por jo se kryetari i grupit parlamentar të socialistëve është. Për mua dhe 61 janë shumë. Po t'i referohem, nuk po hy në emra konkret, po t'i referohem, bashki shumë të vogla, ngjitur me njëra tjetrën, të cilat mbajnë dy administrata kohë. Unë, po ky është vlerësimi im personal, nuk është vlerësim si kryetari i grupit të parlamentar Partisë Socialiste. Përveç reformës territoriale, edhe ajo zgjedhore pritet të rishikohet. Komisioni i posaçëm për të mblidhet të premten, ku pritet të reflektohen rekomandimet e OSBE-ODIR.